Eskavatorët e nisën punën qysh në mëngjes këtu në lagjën Mati në krye qytet. Tani erdhi koha të ndërtohet rruga Enver Maloku, e vonuar ka herë për shkak të kontesteve pronësore. E për ta zyrtarizuar fillimin e punimeve, erdhi edhe i pari i Prishtinës. E ky shoqërohet nga mbashkëpunëtor komunal e partijak, por edhe nga të tillë nga fushata parazgjedhore. Trata të cilën tani do të realizojmë, është dikun vlerë prej 2.4 milion euro, janë dy kontrata për dy fazat kësaj rrugë. Ky thot se përveç këtyre parave të ndërtimit, komuna pati harxhime edhe kur i bleu pronat private. Përpas kësaj ne kemi qenë detyruar të bëjmë shpronësimin e një vlerë për rreth gati 6 milion euro ndaj pronarëve të tokave. Por në mesin e banorve të zonës ka pak knarësi lidhur me çmimin e shpronësimit, i cili ka qenë 25.000 euro për ari. Prapa kamerës, disa i thanë Klan Kosovës se vlera e arit këtu shkon deri në 200.000 euro. Ndërkaq drejtori i rrugëve në komunën e Prishtinës, Ridvan Shahini, u tha se të gjithë të paknaqurit mund të ankohen në gjykat. E vet Mustafa tha se rruga e re do të jetë njëjtë me standarde si rruga B. Do të ketë gjersi 34 metra, gjelbrim, kanalizim të ujrave të zeza. E për vet lagjen, tha se do të marë epitetin e pjesës më të bukur të krye qytetit.